Zoti Antoni, unë duha të pyes, pra ju e dëgjuat edhe insertin, si e lexuat ju këtë deklaratë të presidentit Emmanuel Macron? Jam munduar që të konsultoj të gjitha të paktën perceptimet që janë bërë për këtë, të parin perceptimin literal dhe pastaj perceptimet e tjera. Duket që Franca është skeptike për Kosovën, por keq kuptimi më i madh ju e keni parë që ka ndodhur për pjesën e kujtimit që lidhet me liberalizimin e vizave. Unë nuk besoj që në javët e mbetura Franca të ndërmarrë një akt të tillë, për arsye në vetme që derisa shkohet për procesin e liberalizimit të vizave, vendet kandidate kalojnë një procedurë shumë të gjatë. Dhe jo vetëm kalojnë një procedurë të gjatë, por edhe kontrollojnë, dëshmojnë dokumentacion dhe mbi gjitha tregojnë dhe angazhimin e tyre. Kosova, përkundrejt gjithë problematikave tjera, këto i ka plotësuar. Madje në kujtesën tuaj duhet të them që gjatë viteve, kur Zoti Kurti nuk ishte në fuqi, një kryeministër tjetër pararës si ti, Zoti Aradina, ka bërë dhe lëshimin e një pjesë të hapësirës, shumë të artok në veri, ashtu si që janë bërë lëshime edhe në kufi me Maqedoninë e Veriut. Me pak fjalë, pjesa e vizës deri tani është e zaruar, vetëm që në Tiranë është kujtuar që Franca ka qenë një nga vendet më skeptike dhe përkundrejt atyre shenjave të garancisë që ka dhënë Kosova dhe Serbia, Franca kërkon që përmbajtje dhe zbatim të plotësimit tyre. Ne nuk dim vetëm gjërat shumë të afërta që ka ndodhur me Zotin Vučić dhe Zotin Macron me Zotin Kurti. Këto do na i tregoj koha. Por, është qartë. Qoftë gabimi për kthimin, qoftë një lloj ngazëllimi në Shqipëri dhe në Kosovë për të kapur keq këtë moment, unë mendoj që ka qenë i tepruar. Vetëm të kesh parasysh Kosovën në këtë angazhim shumë të madh që ka pasur dhe procedurën shumë të gjatë burokratike që është, mendoj që nuk është në momentin që po flasim, nuk është aq shqetësuese. Por kuptohet shqetësues është cinizmi i Francës. Mënyrën se si Tirana zyrtare flet për këtë marrëdhënie që Kosova ka humbur hapa, në fakt është e vërtet që Kosova është ngadalësuar. Unë vetë jam një nga kritikët e vazhdueshëm të Zotit Kurti, por më besoni diçka, në këto momente ka ndodhur element që tregojnë që Serbia po mbështetet në këtë dialog dhe ja ku jemi sot, për Serbi nuk ka ende asnjë penalitet, megjithëse thuhet që është gati një paketë dhe nuk ka ndodhur një dënim mirëfilli i Serbisë sepse pritet ai raporti i famshëm nga autoritetet serbe dhe përfundimi i hetimeve nga autoritetet kosovare që unë mendoj edhe me kaq dëshmi sa kanë dhënë për armatimin, për përfshirjen e Serbisë, unë mendoj që është i mjaftë dhe tani duhet të ecet në hapa të mëtejshme. Me pak fjalë, Zoti Macron na tregoi realisht situatën konfuze të Bashkimit Evropian në këtë dialog dhe pozicionin e aq të favorshëm të Kosovës. Dhe prandaj në këtë moment që Kosova s'duhet i bëjë më që së ndi Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po duhet ta ketë me veten në çdo hap. Ashtu si Zoti Vučić ju e pat, jo thjesht zgjodhi takimin e Pekinit, sepse thjesht për rëndësinë ekonomike, unë mendoj që ka bërë veprimin më të dur për vendin e tij, por mënyrën se si ai tregon mbështetjen nga dy fuqit të mëdha, dy fuqit të Këshillit të Sigurisë që janë Rusia dhe Kina, por dhe India e mbështet Serbinë, mos harrojmë, madje edhe Brazili që është një fuqi shumë e madhe në rritje, na bën të mendojmë që e ardhmja e Kosovës do përballet me shumë sfida.